Ju faleminderit për vëmendjen. Ndërkohë linjën e kaloj te kolegja Kaltrina. Faleminderit shumë e bukur Alban. Kështu miq të dashur, po filloj me pjesën e dytë e misionit Alarm. Mirëmëngjesi për ju që sapo jeni zgjuar. Tashmë do të filloj me rubrikën javore që veç e kemi mjeku me ne. Kam derin të kem mysafir specialistin e orëlës, doktor Hajdin Thaqin. Për të gjithë ata që duan të inkuadrojnë në emision dhe t'i parashtrojnë pyetje doktorit, numrat veç po besoj tashmë i keni në dalje. Atër, doktor, mirë mëngjesi, mirë se ardhët. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Kam knatësi të jem mysafiri televizionit ATV. Gjithashtu knatësia është e jonja. Tashmë, doktor, të gjithë e kemi ndëgjuar termin otorinolaringolog. Po, çka do të thot një specialist i OTR-s, si degë mjekësis? Korrigjim, një specialist i orëlës. Orëlës, falni. Otorinolaringologji, dhe më thonë specialist për hunden, veshin dhe fytin. Po. Oto, veshin, rino, hunda. Laringologji është qafa gapsheri. Mirë shumë, po besoj që numri pacientëve është tashmë mjaft i lartë dhe momentin që disa familjarë dëgjuan që e kemi sot doktorin Hajdin Thaqi këtu në studio, thanë që është njëri nga mjekët më të mirë që e kemi në Kosovë. Cilat janë ankesat më të shpeshta të pacientëve tonë? Faleminderit, gjithsesi unë jam falendërues edhe për popullatën të cilës unë i kam shërbyer dhe vazhdoj të shërbej. Ankesat pacientëve të cilët normalisht mund të kenë ndonjë smundje, ata kanë ankesa në kuptim të smundjes, ku ata kërkojnë që të marrin një trajtim adekvat dhe profesional të lamis, në këtë rast nga ona e orëlles, pra nga ona e smundjeve të cilat i trajton orëlleja, që janë smundjet e veshit, hundës dhe fytit. Trajtimi i këtyre smundjeve mund të jetë konservativ, pra me terapi, po edhe kirurgjik. Ndërsa pacientat që na njohin neve dhe që kërkojnë ndihmën tonë, kryesisht kërkojnë ndihmën kirurgjike, që i takon smundjeve të orëlles. Konkretisht për smundjet e hundës, qafës, pra dhe të veshit. Veshit. Me 3 marzë që dim se është dita botërore dëgjimit, të ndalemi pa këto problemet më të shpeshta me dëgjim, me humbjen e dëgjimit dhe shurdhësis. Me qka balafaqohen më së shumë të pacientët? Faleminderit shumë për pyetjen. Kjo është një pyetje që kërkon një përgjigje të ekuilibruar, edhe këtë të moshave, të gjitha moshave, pra përfshirë edhe moshat pediatrike. Tashtë si qeni në DNI, të posa lindurit, para se me dalë prej klinikës të ginekologjisë, u behet ajo që quatë screening, pra është një egzaminim i se cilit fmi me metodat të thjeshta që konstatohet se fmi u dëgjonë ose nuk dëgjonë. Pra ndaj, detektimi i hershëm i problemeve me dëgjim mund të nënkuptoj edhe një qasje të jashtëzakonshme në kuptim të shërimit, pra dhe të aftësimit të fëmijëve të cilët lindin të shordhër, ose me probleme të nervit të cilat janë të korrigjueshme. Pra ndaj të moshat pediatrike është fat i madhë që tash me metodat e sotistifikume mund të arrije deri të diagnostifikimi i rregullimeve të dëgjimit. Në klinikën të cilën unë e kam udhëhecë për 10 vite, është realizuar një numër i konsiderueshëm i rehabilitimit të fëmijëve të cilët kanë pasur të meta në dëgjim, edhe atë me inkorporimin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe me vullnetin e pashoqë, dhe me thanë të mjekve ekspert të vendeve të tjera, të Evropës kryesisht, të cilët na kanë dalë në ndim që të bëhet rehabilitimi i këture fëmive me vendosje në aparateve të dëgjimit. Një tradit e tilë, besoj që sot e kësaj dit e vazhdan, dhe klinika e orëlles, cilë në nëne kam udhëheqë, ka ofru këto shërbime dhe vazhdan të ofrej. Sa i takon moshave të rritura, egzaminimi i dëgjimit është paksa ma i letë, duke pas parasysh që
komunikimi me këto mosha është më i lehtë. Sigurisht, është pra, duke përdorur edhe atë që quhet vullneti i pacientit me tregu, duke e ulumtu dëgjimin me aparate të ndryshme si është audiometri e kështu me radhë. Mm-hmm. Cilat janë sëmundjet më të shpeshta të veshëve? Po, sëmundjet e veshëve është një grumbull i madh i sëmundjeve të cilat mund të atakojnë veshën dhe të cilat në si përfundim me kanë uljen e dëgjimit, pra mund të jenë proceset inflamatore, proceset trashëguese që shoqërohen me uljet e dëgjimit, ndryshimet në zinxhirin e përcjelljes së valës akustike, duke menduar në kockat e dëgjimit që ndodh një farë lloj ngurtësimi i tyre që quhet otoskleroz. Pastaj kemi probleme me proceset inflamatore të cilat bëjnë dëmtimin e strukturave të veshit dhe për pasoj kanë uljen e dëgjimit. Gjitha këto procese inflamatore, nëse për këto flasmi, mund të jenë të rrjedhës akute ose kronike, por që mund të trajtohen normalisht me sipas protokoleve operative. Me terapi fillimisht konservative, e mandej nëse arrihet përmirësimi i konsiderueshëm dhe nëse konstatohet që duhet shoqëruar trajtimi plotësues me kirurgji, atëherë normalisht që marrin edhe këtë trajtim me kirurgji. Proceset tjera që zhvillohen në veshë, që grupohen në sëmundjet e veshit, mund të jenë edhe proceset tumorale, të cilat për fat janë jashtëzakonisht rralla, po janë jashtëzakonisht dëmtuese. Prandaj është një gamë e gjerë e sëmundjeve që i takojnë veshit. Dhe trajtimi është specifik, pra ka specialist të orientuar dhe të profilizuar që merren vetëm me trajtimin e veshit. Prandaj në raport me sëmundjen të cilën e diagnostifikojmë, pra fjala është për veshin, atëherë rekomandojmë dhe japim trajtimin adekuat. Pak sa, doktor, i neglizhojmë simptomat që i kemi, ndërkohë, cilat janë ato simptomat të themi alarmantit që duhet të shkojmë tek mjeku? Sa i takon smund... specialistit të orëlës. E kam të qartë, por nëse më ndani aty ku fillon për sëmundjet e veshit, apo me kalu tash për gjithësisht, për problemet e orëlës. Për problemet e orëlës. Por normalisht orëlëja trajton të gjitha kategoritë e moshave, pra gjitha moshat, duke fillu prej moshave, prit posalindurve dhe moshat vjetra, kështu që dhe ato të reja, kështu që mbarsisht prej patologjisë, mbarsisht prej ankesave që kanë, pra prej hundës, veshit apo fytit, kërkojnë një trajtim, i cili trajtim gjithsesht rezulton me verjen me vendosjen e diagnozës dhe pas verjes së diagnozës atëherë pason edhe trajtimi. Nëse flasim për problemet e hundës, ankesa kryesore e njerëzve mund të jetë ndonjë bllokim i hundës, e cila mund të jetë bllokuar nga proceset inflamatore, qofshin ato akute ose kronike, pastaj nga proceset po ashtu tumorale, procese të cilat duhet diagnostifikuar dhe duhet trajtuar. Ndërsa ankes tjetër, nëse flasmi për qafën, ankes kryesore, njerëzve është qërregullimi i zerit, qërregullimi i vokalit. Prandaj njerëz të cilët kanë probleme me vokalin, normalisht që duhet marrë një vizit të specializuar orële, ku edhe konstatuat diagnoza. Dhe mandaj trajtimi është në raport me gjetjet. Mm-hmm. Pra, ato për të përgjithë pyetjes suaj, se cilat janë ankesat më të shpeshta, kryesisht janë këto, të veshit është ulja e dëgjimit, rrjedhja, prania e ushtimave, të cilat janë të tmerrshme, ndonjëherë kanë qenë pacientët edhe në vendime trauma, që është vetvrasja nga ushtimet të cilat nuk kanë pushuar dot as natën as ditën. Prandaj prandaj duhet të marrë trajtim, i cili trajtim është në raport me gjetjet që realizohen me ekzaminime qoftë objektive, qoftë imazherike. Ndërsa tek hunda problemi i frymarrjes, se që dim, huna është një organ i pazavendësueshëm për frymarrjen. Njerëz të cilët marrin frymë me hundë, ai ajër të cilën e marrin nga hunda i nënshtrohet proceseve të filtrimit, të ngrohjes, të pastrimit. Prandaj, kur ne kemi bllokim hunde, atëherë gjitha këto procese janë të pa kryera, dhe më thonë nuk kalojnë direkt nga goja në mushkëri
ajri ashtu i pa pastruar, i pa filtruar, dhe është një diçka që mos marrja frymë me hund, dëmton edhe veshin, sepse veshi do ta merr ajrin, i cili është i nevojshëm për të realizu levizjet e zinxhirit timpanor sikular. Pra për të punuar veshi i duhet ajër, sikur edhe mushkërive. Prandaj nëse huna është e bllokuar, normalisht që është i pamundur ky proces. Kemi probleme edhe me dëgjimin, pra ulje dëgjimit, që gjitha këto duhet me ekzaminime të konstatuar në mandej të trajtuar. Do të kthejme përsërit e problemet e hundës, po ma bëjnë me dje e regjia se kemi një shikues. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po ta një pytje... Më falë, nëse bënë regjia vetëm zërin, se nuk po e dëgjojmë. Një sekund të lutem. Po? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, dhe njerë. Po ta një pytje për doktore nëse ka mundësi. Por, nërë. Mua e vesht, po më kruhen shumë. Edhe huna po më blokohet. E kom marrë një ndyrë, i kom lyre që një një a vetë një, por nuk ka sukses. Po ta me ditë, qka është në pytje dhe qka mu i, si mu i me i shëru o këto. Po më kruhen nësë, për të pëtë, mu ka bo si si dyqish monotone kjo, kjo kruhja e vetë. E vështë shme. Hunë po më blokohet nuk ta. I falimderit për pytjen, ne në një herë falinderojmë njerëzit kur na bojnë pytje cilat ne i dim, mu përgjigjë. Prandaj, kjo është një nga pytjet të cilat ne na balafaqen praktikë shumë shpesh, sa i takon kruarjes e veshve, kjo quhet mjeksi pruritis auris, pra krumi e veshit. Fjala është për një që ne e quim otit ekstern, ekzematoz, pra smundje e lekurës së kanolit e veshit. Po jo e veshit, të me thonë e lekurës, i cila e mbështjel kanalin e veshit. Kjo është një loj ekzeme, ne i thojmë një loj majesil, një loj hiperiritim, një loj hipernëngacmim i lekurës e kanalit e veshit. Na jo rol herë kur kemi këso problemeve, ose që në ndodhë neve, ose i shumit e tjeret, dhe me thonë nga ndjesia e kruarjes e veshit, ata ndonjerë përdorin edhe qelsin e kjerit, apo qka dhe që ju që lënë ljapsin ose diçka tjetër. Prandaj, kësaj ankesës së juaj, i thojnë otit ekstern, për zmatim i kanalit të veshit, i cili duhet trajtuar me kujdes. Rekomandimi kryesor, në këtë rast, është që të shmangët uj, kontakti i ujit me lekurën e irituar, bënd që të kryuen plasaritje në lekur dhe të mbat një lagështi, e cila lagështi është favore për infekcionin shoqnues mikotik, me këpurdha. Prandaj, është një, si thamë, smundje më tepër e lekurës e kanalit e veshit, kjo duhet trajtuar me disa yndyrnat, e cilat përmbajnë kortikosteroid dhe antibiotik të bashkuar me zveti, pra një kombinim i tillë, dhe përdoret acid borik, pikat, e cilat bojnë sterilizimin e asaj fushë të lekurës, si dhe rekomandimi kryesor mbi të gjitha është shmangja e ujit. Në raste kur përdorim banjë, dhe me thonë kur pastrojemi ose duhet shmangur kontakti me ujë, ne mundësin që ne të vejmë indyrë në vesh, vatën të bëjmë me indyrë, të vujmë në kanal të veshit, dhe indyra është me trashë se ujë, prandaj nuk e lenë ujnë që të vazhdoj iritimin e lekurës dhe këj proces të mos ndalë. Të vazhdoj? Të vazhdoj. Prandaj, në këto raste, nuk e kemi përgjigje në 100%, që shërimi është 100%, po është i menagjushëm. Sepse kjo është një loj hiperiritimi i lekurës, që quhet majesil. Po jo i rrezikshëm. Po, si që e cejko dhe e shikues i bezdeshëm. E kemi një shikues tjetër, alo mirë mëngjesi. Alo mirë mëngjesi. Me kë po bisedojmë? E një, që apre Gjermanis. Nga Gjermania? Po, e kam një pytje. Unë e kam probleme me gjondrën tiroide, nuk e di a i thujnë qëto dhe shqep. Po, gjondrën tiroide. Po, i marë medikamentet 50 tyrox, 50 miligram, po gjithë dhe ishta me vetë të këturën, gjithë jam e ljudhne, edhe i bëjt gjithë 3 muaj analizat, u më dalin gjithë du të mi marë qitë njëjtën duz, 50 miligram e tyrox, po non stop jam e ljudhne, edhe ishta vetë me vetë të këturën, që ka mënët me më këshilu. Faleminderit shumë, ju keni bo pytjen me rrëdhë gjondrës tiroide, me patologjinë kirurgjike të cilës merëm i ne, por në këtë rast, pytja juj
Ka të bëj me rregullime funksionale të gjendjes steroide, pra me hipoproduksion, me prodhim të zvogluar të hormoneve, prandaj ju duhet të merrni edhe sigurisht nga ajo që dëgjum prej juve, ju merrni Letrox, pra hormone sintetike, për t'i ndihmuar gjendrës suaj, e cila është hipofunksionale, e cila nuk prodhon hormone sa ka nevojë organizmi juaj. Prandaj ato hormone ju duhet t'i merrni shtesë. Dhe ky trajtim, pra quhet trajtim konservativ, ndërsa rregullimet që i keni ju quhen rregullime funksionale gjendrës tiroide, të cilat janë domen i endokrinologut, e jo i kirurgut. Prandaj ju duhet pajtoni me atë që keni një gjendër hipofunksionale, e cila nuk duhet trajtuar kirurgjikisht, por duhet trajtuar me terapi konservative, substituive, plotësuese. Mm-hmm. Që është kjo terapi që ju e merrni, ky trajtim që ju e keni. Ndërko, regjia, kemi edhe një shikues tjetër, apo jo? Se kam problemet. Përshëndetje? Po, përshëndetje. Me kë po bisedoj? Unë me Kremi, duhet përshëndes mikun, me patën në kytje. Po, hajde, urnoni. Kështë, nga njëherë e kam në zhurë, më kështë, në mështoj në vestë. Amo kjo nuk është, kjo nuk është e rejbëllët. Kjo, disi, ka njëherë më shfasit, ka njëherë ju. Dështë, ma tjetër, ka njëherë kur kam probleme, kur së më flajë mirë, apo kur di, apo kur e moj qafën, dështë tanë kur e zërë keqë, apo diçka, ako të bëjtë kjo diçka me qafën, apo kur qërkullin në gjakut, apo që shë puna. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, zotre. Pyetja ju ka të bëjë paka shumë me atë që falim fillim, pjesërisht që zumë në bised, ishte fjalla për zhurmat në vesh, tinnitus auris. Zhurmat në vesh shkaktuar nga shumë faktorë. Pra janë multifaktoriale. Në ekzaminime ne duhet përpiqur që të gjejmë arsyen. Jo gjithherë mundemi me gjithë arsyen, por në përqindjen më të madhe të rasteve, ndërlidhet edhe me ankesat e juaja që ka të bëjë me qafën, pra me spondilozën, me unazat e qafës, sepse ena e gjakut, e cila e ushqen nervin e dëgjimit, e cili kur nuk ushqehet si duhet, ai nuk ka punë tjetër, as me kriju punë fizike, po për me bëhë që si farveprimeve që neve nuk nga pëlqenë, pra ushtimin. Pra ndaj në këtë rast, ne mendojmë që problemi juaj duhet hulumtuar në drejtim të ekzaminimit të qafës, që mund tjetë në pytje spondiloza, ku unazat e qafës kanë ndryshime reumatizmale, të cilat bojnë shtypje në enën e gjakut, që quhet arteria vertebrale, e cila jep një degë dhe veçanë, terminale, vetëm një, për ushqimin e nervit, prandaj nervi kur nuk ushqehet si duhet, nga kompresioni që i bëhat prej unazave, reagon me zhurma. Ndërsa atë që e thuni ju, se ndonjëherë është ma intenzive zhurma, ndonjëherë humbet krejt, kjo ka të bëjë me pozitën e qafës. Pra edhe me qetësinë, zakonisht ato zhurma paraqiten në qetësi, po janë të shoqërune me rritje të intensitetit, edhe në kohën kur ne bëjmë lëvizje të qafës, që kjo më shumë shkon në këtë drejtim. Mjeku që ju ekzaminon orale, nuk duhet kënaqur me këto shpjegime, ai duhet quar deri në fund të ekzaminimit, duke përjashtuar mundësin e pranisë ndonjë tumori mbi nervin e dëgjimit, që quhet neurinoma, nervis statoakustikus, e cila ban shtypje mbi nervin dhe shoqërohet me një zhurmë të të mërshme, të përhershme dhe të pandalshme. Vetë fakti që ju thatë që ndryshon intensiteti, ndalën të një herë dhe ka lidhe me pozitën, është aja për cilin fillum në besim, në fillim. Ndërsa, mjeku i cili ju ekzaminon, gjithmonë duhet shkuar deri në fund, duhet përjashtu praninë e tumorit, aja që është e para. A mund të jetë simptome? Edhe problemet tumorale, sistemi nervor, po edhe mbi nervin e dëgjimit, cili po ashtu është i vendosur në brenda në endokranium, shoqërohen me zhurma. Po ato zhurma janë të përhershme, janë të intensitetit lartë. Andaj në ekzaminim duhet përjashtuar problemet tumorale. Masa ndaj, zhurmen mund të japin edhe çrregullimet e tensionit, hipotensioni, hipertensioni, po ashtu zhurmen, ushtimin vesh mund të japin edhe mbi ngarkesa, mbi ngarkesa e njeriu, po ashtu streset fizike, psiqike, kështu me radhë, mund të shoqërohen me kësi lloj zhurmave. Prandaj, mjeku që e ekzaminon, siç e thash, po e përsëris, duhet të eliminuar një nga një këto dhe duhet të ardhë deri te
diagnostifikimi dhe normalisht trajtimi. Trajtimi i problemit juaj, mendoj që duhet orientuar në terapi më tepër fizikale, për unozat e qafës, me ndonjë fiziatër, dhe normalisht duke i përjashtu këto mundësi tjera që mund të ndërlidhen me ushtimin, e cila mund të shoqëroj edhe numër të pakufishëm të sëmundjeve. Regjia po ma bën me dije se kemi vazhdimisht shikues që po telefonojmë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Me kë po bisedojmë? Kristel nga Klina. Vetëm djeha ta përshëndesë doktorin se jenë pacientit tina. A, shumë, një kemë në këllu shumë. Po na vjen shumë mirë. Djeha vetëm me falenderu. Faleminderit. Ju faleminderit shumë, respekt. Atë regjia nëse i kemi një lidhje tjetër, apo duhet të presim? Përshëndetje? Përshëndetje. Mirëmëngjesi, zonjë. Mirëmëngjesi. I përshëndes, mjekun edhe juve në studio. Gjithashtu, jam një shtetori prej Ferizoj. Por, noni? Dhe të ishte me pyt mjekun, une kam gjandrën tiroidi, vuj prej gjandrës tiroidi, edhe përduri letruksin 100 mg. Për momentin i kam vlerat mirë, tash i kam vlerat normale, po kam plëkshtis në mëngjes edhe kam jam shumë e padisponume. Isha pyet doktorin, a janë këto simptomet që shkaktohen prej gjandrës tiroide? Faleminderit shumë për pyetjen, pak a shumë përgjigja lidhur me këtë pyetje ishte më herët edhe. Po mund t'ja jepim edhe përsëri një përgjigje me çështën. Edhe këto problemet tuaja, duke pas parasysh që ju merrni hormone shtesë, pra sintetike, për t'i ndihmuar gjendrës suaj, ta quajmë dembele, e cila nuk e kryen punën e vet sa duhet edhe si duhet. Ndërsa ankesat që i keni ju se plukështia ashtu, kanë të bëjnë me rregullin funksional. Gjendrës tiroide që mund të mos jeti menaxhuar mirë. Do më thonë, mund të mos jeti menaxhuar mirë, se menaxhuat mirë ose jo, bëhet matja e hormoneve, në vazhdimësi. Jo gjithëherë mjafton 100 mikrogram që merren të letroksit, ndonjëherë duhet të marr 125, ndonjëherë duhet të marr 50, ndonjëherë duhet të marr 175 kështu me radhë. Niveli... Por megjithatë unë po e them kët, pa ndonjë kompetencë, unë jam kirurg, ndërsa kjo pyetje që ju e bëni hyn në domenin e endokrinologut, pra të rregullimet funksionale të gjendrës tiroide. Po, e cekë këto e më herët. Atëherë kemi një shikues tjetër, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Po, nani. Arbizi të Ferizoj. Dhe ishtë një pyetje për doktorin. Veçur në. Doktorin, para 5 muajve, dhe vanë të orën e kalumë, e kam pas një operim për të zilës. Edhe që së kam pas më probleme, mirë po mëngjes, prapë kam një mbledhje fytit. Petë mëngjes që ndodhë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Patologjia, smundjet e tonzillave trajtohen edhe me terapi konservative, por në disa raste kur ka indikacione trajtohen edhe kirurgjikisht. Ju keni realizuar ndërhyrje kirurgjike që është heq indi mbrojtës i linjës së parë që është indi tonzillar dhe unë besoj që indikacioni për cilin ju jeni operu ka qenë korrekt. Dhe se ju e keni heqë një rrezik që keni mbajt gjatë një organ i cili ka qenë i infektuar dhe ai organ që është tonzilla, që është pa mundën ndonjëherë me terapi konservative me u sterilizua ai organ. Dhe më thonë, gjithmonë aty mbeten infekcione të vazhdushme për ata quhen tonzillite kronike dhe trajtimin që e keni marrë është kirurgji, pra tonzillektomi. Pacientet të cilët realizojnë tonzilektomin, edhe unë për vetën time i kam heqë bajamet, sepse kam pas indikacion, ndonjëherë kanë ndjesi të mbetjes së trupit të huaj në fyt një grithje, një që quhet gjendje mbas tonzilektomis. Pra atë rolin e tonzillave të cilat tani më nuk ekzistojnë, mundohet mukoza përreth me e marrë dhe duke u mundu që të reagoj për në favor të organizmit, për të mbrojt atë nga agjentet dëmtues, janë ato ankesa, ato shqetësime. Por, ju duhet ndiheni njëri me fatë që keni hek një organ që është tonzilla, pra mbrojtës, i cili për ju mon nuk ka qenë mbrojtës, po ka qenë dëmtues, dhe se ju keni shmangë rreziqeve, komplikimeve të cilat mund të sjellin tonzillat e patrajtume. Nëse më lejon energjia, unë kisha me përmend disa raste
ekstremisht tralla, por që edhe neve na ka ndodh, ku problemet inflamatore të tonzilave të shoqëruara me qelb e të pa trajtuara ose të trajtuara me vonesë, për fajnë normalisht pacientit atë mjeku tash unë nuk më i me gjyku, por se ata pacient kanë përfunduar keq. Pra kanë përfunduar me kalimin e barierave të organit primar që ka qenë infektuar, në këtë rast tonzilave, dhe infekcioni ka kaluar në qafë. Me gjithë trajtimin kirurgjik, ku është pastruar qafa e krejt, infekcioni ka zbrit në kranor, me diastinom. Dhe se këto raste kanë përfunduar keq. Prandaj unë ju konsideroj si njeri me fat që keni marrë një trajtim kirurgjik adekvat, besoj, shpresoj, me indikacion absolut. Ndërkohë kemi një shikues tjetër, doktor, do të kemi përsëri në studio sepse nuk po mjaftojnë regjia, po thotë që ka vazhdimisht telefonata. Alo, mirë mëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Porno. Ju përshëndes. Jam një dëgjues nga Budujeva. Keni pyetje për doktorin sigurisht? Po, kam një pyetje. Unë kam nejt më kalak dhe më hanshio të ftaftit bora, kam nejt më ftaft shumë një kod gjatë si të mi i vogël, dhe tash kam këgdhimbje mra pa kokës, kam dhimbjet mla mra pa kokës, ndashta me ditë për doktorin, a është shkaku i sinozve, apo qysh do të më shëru kjo, qysh... Faleminderit shumë. Ku më drejtu one? Faleminderit shumë. Për pyetjen, kokdhimbjet janë multifaktoriale, të cilat trajtohen nga ana e mjekëve adekuat. Normalisht ju paraprin ekzaminimi dhe konstatimi se kokdhimbja është me origjinë nga domeni i orelles, nga domeni i reumatologut, pra prej unazave, prej tensionit apo edhe prej problemeve malinje në sistemin nervor. Prandaj, kokdhimbja që ju e lokalizoni në regionin e pasëm nuk ka të baj me orëllën, ajo është dhimbje occipitale që mund tjetë ma tepër prej unazave të qafës ose edhe me qregullimet të tensionit arterial. Kokdhimbjet të cilat janë domen një orëllës, janë kryesisht nga hapsirat paranazale dhe nga deformimet e hundës, të cilat duhen ekzaminuar dhe duhet edhe me metoda objektive, po edhe imazherike, për të konstatuar gjetjen patologjike e cila mandej duhet trajtuar në raport me gjetjen, qoftë me terapi konservative ose kirurgjike. Ndërsa për juve, mendoj që do duhet të konsultoheni ose me reumatologun, ose me neurologun, ose me ndonjë internist, por ato kokdhimbjet që ju i përshkruni me lokalizim në regionin e pasëm nuk janë tipike për kokdhimbjet që shkaktuar nga domeni i orëllës. Atëre, kime një shikues tjetër, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Me kë po bisedojmë? Sabiti nga Prishtina. Përshëndetje, zotri. E keni një pyetje për doktorin, po besoj? Po, kam një pyetje për doktorin. Në hunë, apo që një 4-5 dit, po më kruhet hunë, shumë, se dipse. Që ku me prek me sves djekës. Faleminderit shumë. Kruarja e hunës ka të baj me alergjinë e hundës, format e alergjisë e hundës janë që quen rinite alergjike, të cilat mund të jenë të ndërlidhura me shkaktarin që quhet polen, edhe mund të jenë sezonale dhe perineale. Ato sezonale janë të manifestuara kryesisht në kohën e lulëzimit të polenit, që nënkupton muajin maj edhe qershor, ndërsa kemi edhe krumjet e hunës të cilat nuk kanë të bëjnë me sezonen, por janë përhershme gjatë gjithë sezonave vjetore, e që quhen rinopati vazomotore. Pra këto janë çrregullime në hundë që i takojnë natyrës alergjike, të cilat pas ekzaminimeve duhet trajtuar me terapi konservative. Pra fjala është për rinit alergjik. Okej, atëherë, po duhet dhe një pyetje mja bo doktorit me qenë se shpesh e kemi ndëgjuar termin promaja në popull, edhe shpesh e kemi këshillat nga gjyshe tona, nga gjyshrit, mbyllë dritaren, se me trokë promaja, dhem veshe, ku
kujdes me fëmijët këtë rast, mos ja le xhamin e veturës hapën se i dhan veshin. Çka ka të vërtetë këtu, doktor? Okay. Faleminderit shumë. Kjo pyetje mund të jetë me një përgjigje pak a shumë të ekuilibruar. Do t'i shqetësoj po besoj edhe nonat. E gjuhës shqipe nuk ekziston premaja, por shkoja, një farë levizje e ajrit, një farë rrymimi i ajrit, po, që ka të baj me mundësinë ndërlidhjes së inicimit, reinicimit të problemeve inflamatore në hapsirat paranazale. Por jo rrallë, kemi të bëjmë edhe me parezën e nervit të fytyrës, që kemi një asimetri të fytyrës e që ndërlidhët jo rrallë herë edhe me kësi veprimeve. Dhe me thonë të ekspozimit të aty në që piqujmë në premaj ose shkoja. Shkoja. Ka raste kur njerëzit, dhe me thonë, bojnë banjo, dalin për në ambient hapur, ekspozohen erënave të ndryshme dhe normalisht kemi reinicim, reciklim, repërsëritje të procesit inflamatorë si në zonë. Do me thonë duhet të kemi kujdes. Po, duhet të kemi kujdes. Gjyshe tonë kanë të drejt. E kemi një shikues tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Do shta me ty për prindën tëmë, ka një kulli e letë këtë vjen, pi dolin disa cupë za prej fytit, edhe po kanë aromë të keqe. Qa mund të të mendoj? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, nuk e kuptova. Disa copë sa nga fytyrë. Po ato e kuptova po mosha edhe pa për vetë apo për prind. A për regjia nëse nuk ai për prind pyetje apo? Okej, okej, pavarësisht për asaj. Aroma prej gojës. A për fëmijë, më fal. A për fëmijë, okej. Aroma e nxjerrur nga goja ka po ashtu është multifaktoriale. Në rastin konkret, ju e japni një dhënë që nxjerr copëzat e bardha, që në mjekësi quhen tonsil stones, gurzi tonsilar. Janë me erë të tmerrshme, ato janë një grumbull ose grimca ushqimore të cilat janë në kombinim me mija mikrobe të cilat janë mikrobe erëformuese. Prandaj, në këto raste, lokalizimi i këtyre gurzve tonsilar është në tonsila, në bajame. Prandaj, definicioni në këto raste është tonzillit kronik i shoqëruar me fetër eksore, me një aromë të keqe nga goja. Prandaj, për të vërtetuar se është kështu, duhet ekzaminim nga ona e mjeku të rëllër, sepse era nga goja vje edhe nga faktor tjerë, nga lukë dhe kështu më radhë. Mirë po, ju e keni përshkru shumë bukur që fjalla është për gurzi, dhe më thonë copëzat bardha, që na i quim gurzi. Edhe ato kryesisht vendosen në plasaritjet e bajameve, tonzillave. Prandaj, ne si orëlle, edhe kolegët e mi gjykojmë se tonzillat janë të shëndosha apo të smuta në bazë të pranisë së gjepave tonzillar, pra plasaritjeve brenda bajameve. Normalisht ato duhet të jenë një indi lemuar me disa brazda për hulli që i qujmi ne, po jo me gjepa thelluta, se thellina. Të cilat gjatë ekzaminimit neve kur i bëjmë, duke i shtyp harqet e përparme të tonzillave, i hapmi ato vrima ose gjepa dhe gjejmë kësi gurzve që ju përsa i sqaruat dhe po sa të reguat që është në pytje një erët mërshme, një arome keqe. Pra ndaj këtë fëmiju në mëndaj që duhet ekzaminuar dhe trajtimi i ti shumë mëndaj që duhet jetë kirurgjik. Me u shoqëru me heqje në atyre bajomeve, ku tash ato janë shëndru në indë jo funksional, jo mbrojtës, por në indë strehus të mikrobeve. Pra qerë dhe fole e mikrobeve. Për mikrobe. E cila duhet eliminuar, duhet heqër me kirurgji. Faleminderit shumë, doktor, po i mbesim bërë shumë shikuesve, sepse vazhdimisht ka pasur pyetje dhe telefonatat e ndryshme, po ne do të shihemi sërish këtu në studio e emisionit Alarm. Faleminderit për kohën shumë. Respekt për